Eurodeputet i Mandel po ashtu shpresë se me padurim po e presin votimin e shteteve anëtare të Bashkimit Evropian, duke vënë pas edhe komisionari për gjëgjës për marrëdhënie të angazhuar për të bindur shtetet anëtare që të votojnë pro liberalizimit të vizave për Kosovën. Edhe pse thuhet se mund të ketë azil kërkues pas liberalizimit të vizave, në fakt kjo është diçka që ekziston vetëm në mendjen e njerëzve. Ndaj të gjithë mendoj se jemi dakord në parlament, jemi në favor të liberalizimit të vizave dhe Parlamenti Evropian ka votuar në këtë drejtim. Por ne duhet të ndjekim informacionet, argumentimet, zgjidhjen e vërtetë Kosovës. Sigurisht që ne duhet t'ua shpjegojmë kosovarëve që nuk ka asnjë lloj shansi për azil nëse Kosova është një vend stabil dhe është pra ekonomia, siç të gjithë ne e dim, dhe kjo afektohet nga liberalizimi i vizave. Deputeti e Partisë Demokratike të Kosovës Blesa Deliu Kodra e vlerësoi të rëndësishëm votimin pro liberalizimit të vizave në Parlamentin Evropian dhe tha se rruga për plotësimin e kritereve për liberalizimin e vizave ka qenë mjaft sfiduese. Ajo njëherë shkërkoi mbështetjen e deputetëve në mënyrë që qytetarët e Kosovës të lëvizin lëshëm në zonën Schengen. Ne shpresojmë që miratimi i dokumentit për liberalizimin e vizave në Këshillin e Bashkimit Evropian të përfundojë sa më shpejt brenda këtij viti, ndërsa po ashtu presim edhe mbështetjen tuaj sa i përket lobimit që ky proces të marrë epilog pozitiv për lëvizjen e qytetarëve të Kosovës. Si deputet të Kuvendit të Kosovës, do të vazhdojmë lobimin me shtetet anëtare për të prezantuar të arriturat e shtetit të Kosovës në përmbushjen e kritereve të udhërrëfyesit për liberalizim. Deputeti i Lidhjes së Demokratike të Kosovës Arben Gashi tha se është shumë e rëndësishme që sistemi i drejtësisë të fokusohet edhe në drejtësinë civile, sepse siç tha ai, kjo prek drejt për drejt qytetarët, ndërsa shfaqet shqetësimin për mosfunksionalizimin e gjykatës speciale. Është krijuar një problem dhe duhet të gjykohet, duhet të jenë institucionet e drejtësisë për krimet e dyshuara që t'japin vendimin nëse ka fajtor ose të pafajshëm. Nuk është politika më që mundet me i dhonë përgjigje këtyre çështjeve, prandaj ne përkrahim që sa më shpejt këto dhoma specializuara fillojnë funksionimin e tyre dhe t'i adresojnë këto çështje dhe t'japin përgjigje të duhura, dhe jo edhe nga un kam vërtetë mia edhe nga ana e partnerëve ndërkombëtar tash sa vite u bën dhe ala nuk ka kurrë konkrete. Në infrastruktura ligjore është.